mbresëlënës të këtyre prodhuesve e ndërmarrësve kaq të arrir nga Kosova këtu në Zvicër. E nderuara zonja Arifi dhe zotri Roma nga USAID në Kosovë, të nderuar ndërmarrës Zekaj, Shehu, Kelmendi, Berisha, Qelala dhe të gjithë ju tjerët që na keni ndëruar me prezencën tuaj sonte, unë jam tetë i njumëtur që po marë pjesë në këtë ngjarje, e cila tregon konkurrueshmërinë e vendit ton e ndërmarrësve ton pra nga Kosova. Në këtë ceremoni hapëse të showroomit mobileve kosovare në Zyrek, jemi mbledhur për të festuar një arritje të rëndësishme të Kosovës dhe të kompanive të saj. Ky showroom është dëshmi e qartë e potencialit të cilësive që vijnë nga prodhimet tona dhe një dritare drejt tregjeve botërore për mobilet made in Kosova apo të bëra në Kosovë. Ne në Kosovë kemi bërë përparime të jashtëzakonshme në demokraci dhe në sundim të ligjit në këto 3 vitet e fundit, dhe kjo pa dyshim që ka frimuar me një zhvillim më të shpejt edhe të sektorit privat. Me një renditje nga Freedom House si vendi i tretë në botë për përparim demokraci, dhe duke i shtuar rezultatet më të mira në vendin tonë prej se jemi qliruar, kemi dëshmuar angazhimin tonë i cili konsiston në kombinimin e zhvillimit ekonomik me progres demokratik. Pra jo ekonomi pa demokraci, po as demokraci pa ekonomi. Të dyja bashk dhe Kosova në këtë aspekt është një stoje e suksesit jo vetëm për rajonin e Ballkanit. Gjithashtu kemi luftuar korrupsionin dhe kemi siguruar liri gjithnjë më të mëdha për qytetarët dhe për shtypin, duke ndihmuar një krijimin e një shoqërie gjithnjë më të drejtë e më të barabartë. Kjo ka sjell rritje ekonomike të mahnitshme, e sidomos rritje të eksportit dhe të investimeve të huaja. Është një dëshmi e fortë se demokracia dhe sundimi i ligjit janë çelësi për prosperitetin ekonomik. Kësisoj, për më pak se 3 vjet, Republika e Kosovës ka më shumë eksporte se sa për më shumë se 6 vjet të periudhës paraprake. Kjo tregon se sa dinamik është sektori privat në Kosovë. Unë jam i bindur që kompanitë tona jo vetëm që prodhojnë mallra me cilësi, por ato janë edhe të afta edhe të gatshme të qëndrojnë në tregjet ndërkombëtare. Kjo jo vetëm që sjell rritje ekonomike dhe krijon vende pune, por gjithashtu e përmirëson edhe imazhin e reputacionin e shtetit tonë në botë. Dhe për këtë, Qeveria e Republikës së Kosovës është në mbështetje, në përkrahje si një infrastrukturë për sektorin privat prodhues të vendit tonë. Është të rëndësishme që sa më shumë kompani tona ta bëjnë vlerësimin e gatishmërisë për eksport, fillimisht për ta parë se ku janë më të fortë dhe ku kanë nevojë për përmirësim. Me mua ndodhet edhe shefi i stafit në Kryeministri, Luan Dalipi, i cili vjen nga sektori privat në të kaluarën e tij, dhe që më ka treguar se bashkë me USAID-in e kanë bërë një projekt vlerësim të tillë. Ne besojmë që do duhet të shikojmë mundësitë të implementimit të vlerësimeve të tilla në një shkallë të gjirkëmtare. Pra ku kompanitë si në një pasqyrë e shohin veten se si mund të përmirësohen e rregullohen edhe më tej. Në bazat tona të dhënave na figurojnë për shembull mbi 4000 prodhues e përpunues nga gjitha sektorët jo vetëm mobile. Synojmë të punojmë sa më shumë me sa më shumë prej tyre, për të parë se çfarë ju nevojitet dhe të bëhen sa më konkurues në tregjet e jashtë. Ne kemi dish më pak se 2 milion banor popullsi dhe pa dyshim që do të bëhemi një shtet i orientuar ka eksportit. Por për këtë, tregu nuk është Kosova. Tregu është Ballkani, është Evropa, është mbar bota. Dhe për këtë duhet të përgatitemi e të punojmë vazhdimisht. Mandej me ato kompani të cilët vrejmë se janë në ngritje edhe po përmirësohen, ta zëm në top 10-shin e tyre, për shembull numri 4,
Ta ndihmojmë asistencë, ekspertizë teknike dhe t'i zhvillojmë planet më të mira për eksport. E në fund t'ju ndihmojmë atyre që kanë plane biznesit mërfilta me mekanizma letësues për qasjen financa, si që është fundi Kosovar për garanci kreditore, për të ushquar nevojen për rritje të biznesit. Në këtë ultim drejt sukseset të tregjet nërkomtare, është thelpsore që kompanit tona të kenë qasje në bërimet e duhura, dhe ky showroom këtu në Zyri është vetëse fillimi. Ai paraqet jo vetëm produktet tona, por edhe shpirtin e sipërmarrjes dhe punën e palodhshme të popullit ton. Sot paradite ne ishim në Reçak ku kujtuam 25 vjetorin e masakrës atje që e tronditi opinionin publik ndërkombëtar, por gjithashtu edhe diplomacinë botërore dhe lëvizi NATO-n për ta ndërprerë genocidin e Serbisë në Kosovë. Pra një çerek shekulli më herët ishim në kthetrat e Serbisë genocidale dhe tash 25 vjet më vonë ne jemi këtu në Zyri duke treguar që Kosova është histori e suksesi e intervenimit të NATO-s, e kombinimit të zhvillimit ekonomik me progres demokratik dhe njëkohësisht e një sektori privat i cili po lulzon jo vetëm Kosovë, por edhe në Zvicër, në Skandinavi, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kudo në Evropë, po gjithnjë pa harruar e duke e kujtuar Kosovën prej nga vim të gjithë ne. Nuk është e rastishme mbase që një ndër organizatat kryesore të rilindjes kombëtare është quajtur Vatra. Ne si popull jemi popull të shtëpisë sot, që e duam shumë, jemi popull të vatrës që na sjell ngrohjen e këndshme në shtëpitë tona. Dhe është shumë interesante qysh pikrisht në sektorin e mobileve, në sektorin e ndërtimit të shtëpive, në sektorin e përpunimit të drurit, eksporti është duhet me shpejtësi maramense. Dhe kjo ka të bëjë edhe me vetë kulturën, edhe historinë, edhe traditën e popullit tonë. Prandaj edhe para një çerek shekulli, pa dështuar plani i Serbisë që duke na vrar, duke na dëbuar, duke na burgosur, e duke na i djegur 120.000 shtëpi, ta bëj Kosovën të pabanueshme. Ju e mbani mend shumë mirë se si në qershor të vitit 1999, të gjithë refugjatët u kthyen dhe të gjitha shtëpit u rindërtuan. Madje u rindërtuan edhe shumë më tepër shtëpi se sa që ishin shkatruar. Kjo tregon sa e rëndësishme është shtëpia Vatra për popullin ton dhe kjo tregon se si në kulturën dhe në traditën ton e kemi shtëpin, ndërtimin dhe mbirëmbajtjen e saj dhe mbase ky showroom është një shprehje moderne e kësaj tradite edhe kulture të popullit ton. Për shembull, unë erdha këtu në Zyri me aeroplan, me avion nga Vjena dhe ju kërkoj falje se u vënuam me qenë se aeroplani nuk u nis me kohë. Një bashkëdhëtar që ishte aty tha, "Ky aeroplani vjen Zyri, mundet edhe më u vënu," tha, "po ai Zyri vjen nuk vënohet kurrë." Nuk e di çka dështi me thonë. Por tek sa isha në këtë avion më kujtu që në Kosovë ekziston një kompani e cila e merr lëndën e parë drurin nga Austria dhe eksporton kuzhina në Zvicër. E Austria dhe Zvicra jenë vende fqinje. Pra halka e mesme e industrisë, ku lënda e parë është në Austri, e tregu është në Zvicër, ndodhet në Kosovë. Kjo tregon që farë shpirti si për marrës kemi ne, por edhe për kushtet e favorshme që mund të kryohën në Kosovë për të bërë prodhimtari, për të bërë përpunim. Së bashku me këto kompani dhe shumë e shumë të tjera edhe në sektor të tjerë, me mbështetjen e qeverisë dhe me partneritetin ton me organizata sikur se USAID, ne mund të ndërtojmë një të ardhme më të ndritur për Kosovën brenda shtetit e në skenën ndërkombëtare. Ndryshe është kur dëgjohet për një produkt, të thonë të tjerët që është i bukur, i mirë, i rehatshëm, i dobishëm. Ndryshe është kur e sheh në një katalog të marketingut. Mirë po, asgjë nuk e zëvendëson me pamjen e produktit drejt përse drejti
dhe duke e provuar se çfarë ndjenje krijon ai produkt, për shembull, karriga, koltuku në të cilën ulesh për ta blerë në një kompani vendore me prodhim cilësor. E unë dhe të gjithë ne këtu urojmë që produktet të ekspozohen sa më shumë dhe kjo do të jetë një arsye që të rritet substancialisht edhe eksporti, edhe prodhimi, edhe punësimi, e si rezultat edhe prosperiteti në vendin tonë. Shëndet e vetëm suksese gjithnjë e më të mëdha për para edhe individualisht si biznese, edhe kolektivisht si sektor e si qytetar të vendit tonë. Faleminderit.